Ditën e dieshme në një konferencë për mediat, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferi, deklaroi se fermerët janë të harruar dhe të braktisur. Pas kësaj deklarate reagoi edhe Bashkia e Durrësit, e cila u dhe poshtë këtë akuzë të opozitës, duke u shprehur se fermerët e Durrësit mbështeten fuqimisht me subvencione pa anashkaluar infrastrukturën bujqësore. Xhaferi si zakonisht del dhe lëshon baltën dhe shpifjen e radhës me moton "Çmëtuat mua se çfarë them unë." Thuhet në kundërpërgjigjen e autoritetit vendor, duke vazhduar. Keqardhje për nivelin ku është katanisur opozita dhe kreu i saj vendor. Për të sqaruar opinionin publik, bëjmë dije se fermerët e Durrësit jo vetëm që nuk janë të harruar, por mbështeten fuqimisht me subvencione, ndërkohë që bashkia ka vijuar me intensitet punën për përmirësimin e infrastrukturës bujqësore. Deri në tetor të këtij viti janë pastruar dhe sistemuar rreth 45 kilometra kanale, kulluse dhe vaditse në të gjithë bashkinë, duke i ardhur direkt në ndihmë fermerëve për vaditjen e tokave. Po kështu, subvencionet që fermerët kanë përfituar nga qeveria shqiptare kanë krijuar kushte të favorshme për shtimin e prodhimit të produkteve bujqësore bio. Duke u ndalur të dëmet nga tërmeti, në reagim bëhet me dije se fermerët kanë përfituar grante rikonstruksioni, bonus qiraje, banesa të reja që po rindërtohen, ashtu siç ka përfituar çdo qytetar i Durrësit që është dëmtuar nga kjo fatkeqësi natyrore. Në të gjithë bashkinë e Durrësit do të ndërtohen 1024 banesa individuale, nga të cilat 827 në njësitë e Mancës, Ishmit, Rashbullit, Katundit të Ri dhe Sukthit. Dhe këto shtëpi të reja që i ndërton shteti janë kryesisht për fermerët e harruar sipas Xhaferit. Po kështu, ata përfitojnë bonus qiraje derisa të hyjnë në këto shtëpi. Fermerët kanë përfituar edhe nga grantet e rikonstruksionit. 10.800 familje kanë përfituar grante për riparimin e shtëpive të tyre dhe 2.749 prej tyre janë familje që jetojnë në fshat. Pra fermerët nuk janë as pak të braktisur, por kanë patur të gjithë vëmendje nga bashkia dhe qeveria shqiptare. Partia Demokratike dhe Xhaferi vazhdojnë të merren me baltë me llafe. Ne vazhdojmë me intensitet punën tonë në shërbim të qytetit dhe qytetarëve. Përfundon kundërpërgjigja e Bashkisë Durrës.